qen prej 4 muaj shpret në derën e spitalit të zotin që ka ndruar jetë. Një qen refuzoi që të largohet nga dera e një spitali në këtë qytet prej 4 muajsh, dhe arsyeja është prekse. Qeni priste të zotin e ti, një i pastre që ndroi jetë 4 muaj më parë si pasojë një sulmi me thika. Banorët lokal thonë se i pastreu dhe qeni ndanin bashkë të njëjtën shtëpi, rrugën. Ata ishin të pandashëm në çdo hap prej disa vitesh. Qeni rrit tek dera e spitalit prej 4 muajsh. Kur kalojnë njerëzit, u shmanget me delikates pak centimetra më tej dhe rikthehet sërish në pritje të zotit që ka ndruar jetë. Shkrua në Facebook avokatja Kristina Kardela. Ajo nuk është historia e parë që provon besnikërinë e një qeni. Rasti më i famshëm është ai i Hachikos, qeni që priti thuajse 10 vite të zotin e tij në stacionin e trenit, ku u pan për herë të fundit. I zoti kishte ndruar jetë papritur. Për të nderuar besnikërinë e Hachikos, në stacionin e Tokios është ngritur një statuë e tij. Ndërsa historia është përjetësuar në kinema dhe është luajtur nga Richard Gere. Thank you.